Të drejtën, tempullit 3, mua personalisht nuk më kalon shumë brez, ndryshe nga tempullit 1 apo tempullit 2, të cilat ishin të planifikuar nga policia e shtetit dhe përpunonin madje prej vitesh për tempullin. Tempullin e parë që arrestuan 300 persona, tempullit 3 doli rastisht, sepse ishte pikërisht ngjarja 21 marsit, në cilën u arrestua Enea Sulejmani, i cili dha shkak arrestimit të këtyre persona që ishin u bën 35 urtë arresti në fat. Në fakt në prej ditën e djeshme. Enea Sulejmani ishte një person i cili nuk njihej, më parë nuk ishte precedent të më parshëm penal, por ishte një nga personat të cili ishte edhe organizatori i këtij grupit, i cili u arrestua ditën e djeshme nga policia. Ajo që bën përshtypje në këtë operacion është fakti se pikërisht pas ngjarjes së 21 marsit, u hapen telefonat e Enea Sulejmani dhe u kuptua se atje kishte lidhje të shumta jo vetëm me persona të tjerë, jo vetëm me trafikantë të tjerë, por personalisht sipas informacioneve që un kam, Enea Sulejmani ka pasur lidhje edhe me punojës të tjerë policie. Fakti që në 600 persona të arrestuar, po them, në 600 urdhë arresti që janë bërë në të tre operacione të tempullit, qoftë të tempullit 1, qoftë të tempullit 2 dhe të tempullit 3, dhe janë arrestuar vetëm 2 apo 3 punojës policie, kjo më bën dyshime, me linë dyshime, dhe për faktin se edhe policia vetë... Që janë kursyer figurat të tjera brenda policisë. Janë kursyer figurat të policisë, edhe këto operacione janë vetëm maja e icebergut të problemit të vërtet. Te ky i treti, me shime të ky i treti për ta kuptuar, sa personat policisë mendohet që mund t'jenë të përfshirë? Se bashkëpunëtor nuk e dim se si ka qenë bashkëpunimi i tyre, po përfshirë. Të them një numër të sakt nuk e di, por personalisht kam pasur informacione që ky operacion do ndodhte para 2 apo 3 javësh, i cili po punoi prokurori i Tiranës Albert Demirneli, që për mendimin tim është një prokuror më me integritet përsa i përket kësaj detyre, ka pasur edhe një problematikë të shtuar sa i përket kësaj ngjarje, ka pasur edhe vështirësi për ta konkretizuar ngjarjen. Edhe ditën e djeshme pikërisht për arsye se kanë qenë persona të përfshirë edhe nga rradhët e policisë. Ka pasur persona të përfshirë jo vetëm në drejtorinë e policisë, ka pasur persona të përfshirë edhe në drejtorinë e aeroportit të Rinasit, që kanë qenë të përfshirë në këtë ngjarje dhe në momentin që kam lexuar emrat ditën e djeshme, pashë një pjesë të tyre dhe ishte një ngjarje e cila me lapak shije të keq.